kushtet bodyguardi i plagosur që i ka shpëtuar tre atentateve. Një bodyguard u plagos gjatorve të para të mëngjesit të një dite më parë në Sarand, duke alarmuar policinë e qytetit bregdetar, e cila ka shpallur në kërkim dhe autorin e dyshuar të këtij atentati. Mësohet se objektivi ishte bodyguardi me origjinë nga Vlora, Arlind Lulushi, i cili ishte i përfshirë në një vrasje në vitin 2015. Në këtë periudhë, kushuriri i tij, Ervis Lulushi, vrau me armë zjarri dy të rinj në Vlorë. Ngjarja e rëndë ndodhi në 2 janar të vitit 2015. 21 vjeçaria Paula Bisha dhe kushuriri i saj Parit Veliaj, 28 vjeç, u ekzekutuan pikërisht nga Ervis Lulushi pasi ky i fundit i kishte kërkuar vajzës që të rilidheshin bashkë. Në atë kohë policia shoqëroi Arlind Lulushin, i cili u akuzua si bashkëpunëtor i kushuririt të tij Ervis Lulushi. Por ai u lirua për mungesë provash. Ky djeshmi është atentati i tretë që i bëhet Lulushit pas dy të parve të cilëve i ka shpëtuar. Ai u plagos një vit më parë në një pikë bastesh në shkurt të vitit 2017 duke u shmangur plumbave, ndërsa ndaj tij është qelluar edhe në dhjetor të vitit 2016. Lulushi ka marrë dy plumba mëngjesin e djeshëm, por ndodhet jashtë rrezikut për jetën në spitalin e traumës.